por cilat kanë qenë kërkesat e opozitës gjatë kësaj kohë, dhe sa për tyre janë marë parasysh nga qeveria, tashmë prej 5 muajsh opozita ka braktisur parlamentin, dhe për të thyër bojkotin e saj, demokratët kanë rështuar një sërkushtesh, dy për të cilave janë pjotsuar nga majoranca. Në saancën plenare të 23 tëtorit me propozimin e kreut të grupit parlamentar të Parti Socialiste Gramoz Ruqi, majoranca votoj për miratimin e dy komisioneve etimore të kërkuara nga opozita, ato për serverat e tatimeve dhe për administratën publike. Së dyti dy u miratua po ashtu edhe e kërkesa e dyte opozitës për ndryshimin e regulore së kuvendit, që pas kure ministri të flasë me po të njëjtën sasi si një deputet i opozitës. Këto kërkesa erdhëm pas i opozita shpesh kishtë artikuluar nevojën se qeveria duhet të zbatoj qdo të drejt kushtetuese që ka qdo opozit apo grup deputetësh për të ngritur komisione e E të njëti trend me këtë kusht tashmë të plëcuar, opozita ka kërkuar nga mazhoranca zbatimin e gjdo vendimi të qukatës kushtetuese. Por kushti themelor që ripër nga kërirët e lartë të partiz demokratike, është dekriminalizimi i parlamentit dhe kriimi i një mekanizmi për të bërë të mundur këtë. Pavarësi se ngritja e këti kushti nga ana e opozitas nuk është formuluar as njëherë në mënyrë ligjora apo konkrete, kreu i demokratve Luzim Basha ngulmon fort që opozita nuk mund të kthejet në një parlament, ku në të ka persona të lidhur me krimin dhe deputet që dhunojnë fizikisht deputetet e opozitas, fillimisht e formuluar si një kërkes drejtuar mazhorancës, tashme opozita kërkon që kjo marveshje të arrijet për mes faktorin dërkomtar, duke përdorur këtë të fundit si një ndërmjetës dhe garant për arritje në një zgjidhje të ngërqit politik. Një kusht tjetër i artikuluar nga vetë shefi opozitës basha, është kërkesa drejtuar kërë ministrit, që këj fundit të kërkoj falje publike për skandalin e dhunës fizike, ushtruar nga deputetet e pësës kundrejt demokratit Gens Razimiri,